Ishte ora 15:08 minuta e së dielës së 8 gushtit, kur nga hekurat e burgut të sigurisë lartë 313 në Tiranë, i dënuari Fatmir Pietri zvaritej me anë të një litari të sajuar me çarçaf, duke tentuar të lërë qelin. Siç duket edhe nga pamjet e kamerave të sigurisë, Pietri kishte me vete edhe një çengel hekuri me të cilin goditi më pas një prej rojeve që tentoi të ndaloj. Pas Pietrit, në sheshpushimin e shkallëve të administratës zbriti edhe i dënuari tjetër, Arber Çekaj. Të dy të dënuarit mundën të dalin deri në oborin e burgut, por pa mundur të fitojnë lirinë. Pjesë e planit ishte bërë dhe i dënuari tjetër Lulzim Çepele, që për të shpërqendruar rojet i skenoi një vetvrasje duke prerë damarët. Tentativa për arratisje dështoi në momentin e fundit. Të dënuarit dolën 3 ditë më pas para gjykatës së Tiranës. Para togave të zeza përgjegjësinë për organizimin e arratisjes e mori Fatmir Pietri, ndërsa Arber Çekaj tha se ishte përfshirë rastësisht në ngjarje. Në anën tjetër, Lulzim Çepele mohoi akuzën duke thënë se tentativa për vetvrasje nuk ishte të bënte me arratisjen. Gjykata nuk i mori parasysh pretendimet dhe vendosi izolimin e tyre për 90 ditë. Prokuroria po verifikon nëse ka pasur shkelje të procedurave edhe nga ana e rojeve të burgut, duke nisur hetimin për 6 prej tyre. Arber Çekaj është dënuar me 14 vjet heqje lirie për trafik droge. Fatmir Pietri ka qenë pjesë e grupit të grabicëve të njohur si Babagjyshët, ndërsa Lulzim Çepele ndodhet në burg për shfrytëzim prostitucioni. Të tre tashmë do të përballen edhe me akuzën e tentativës për largim nga vendi vuajtjes së dënimit dhe goditje për shkak të detyrës.